prinse një anari? Po, prinse një anari. Po, është dëshia? Po, është në cilësine atë që ka pas djeni. O, qëfar është? Qëfar u kryet? Janë vrarë 4 veta, ju e dini shumë mirë, janë 4 veta të vrarë në bulevard që nuk mund të lijen kaq kollaj në arrest.